Tirana ka dështuar në ndeshjen e parë të Ligës së Kampioneve përballë kampionëve të Moldavisë, Zimbru, duke u mundur 3-2. Ka qenë një fillim i shkëlqyer me të vërtet mjaft premtues për Bardhë Blut, të cilët kanë shënuar në arkun e 15 minutave 2 herë, në fillim me anën e Vildetës dhe më pas me anën e Indrit Fortuz. Një fillim i shkëlqyer që është dukur se kanë premtuar për një ndeshje me të vërtet spektakolare për Bardhë Blut, por moldavët janë treguar mjaft të qetë dhe të saktë në lojën e tyre, kanë pritur momentin e gabimit të mbrojtjes Tiranës, e cila nuk ka vonuar të gabojë dhe ka psuar 2 gole në pjesën e parë. Ndërkohë, pjesa e dytë vetëm 5 minuta pas fillimit të saj ka shënuar edhe një tjetër gol për futbollistët nga Moldavia, që ka të thoshte se gjithçka ka përfunduar për këtë ndeshje. Tirana më pas është përpjekur, por me mjaft pa rrezikshmëri dhe me një nivel mjaft dobët loje, me sfuçja ka qenë kontrolluar gjatë gjithë pjesës së lojës nga skuadra moldave, kështu që Tirana nuk ka mundur dot të arrijë atë fitore që u duk mjaft e lehtë në 15 minutat e para. Ndeshja e kthimit për Bardhë Blut do të jetë pas një jave në Kishinjev në Moldavi, por duket se kjo ndeshje premton shumë pak për një skuadër e cila mendon më shumë për të ruajtur disa emra të skuadrës se sa për të ruajtur emrin e vërtet të gjithë skuadrës. Disa futbollistë ndoshta mund të ndrohen pasi koha ku ka ardhur për të ndruar, ndërsa Tirana mendon për të mos i ardhur keq askujt.